Ky nuk mund të jetë më alternativë e Shqipërisë, as ky, as partia e tij. Nuk mund të jetë më alternativë. Përfundimisht duhet marrë fund dhe të hapet loja, Të hapet loja. Ndryshohet sistemi zgjedhor, ore, Hila rrin parti. Fatmir Mediu mër. Ça partie ka ky? Që ka 30 vjet që tall me nderën me shqiptarët? Partia Republikane. Nuk ka një mikrobus me antar, merr para, ikën poshtë e lart, se pas edhe një tash që përfaqësoka këtë organizmin e Atlantikut, a ku di unë, të NATO-s, ka fut dhe çunin e vet aty. Po ja, kështu ajo që është burq. Po, e qesh, dhe ky tall me nderën me shqiptarët, në një kohë që janë vranë Gërdec 27 vjeç dhe janë 27 vjet dhe janë firmat e tij aty. Dhe ky thotë unë kam senatin, ç'i senat ka ky? Po në qoftë se senati i Amerikës ka një në dorë të Fatmir Mediut, u djeg nesër. Më shumë foto ke ti me senator se Fatmir Mediu. Ta që i ndel ky bëj një foto me senatore dhe prun La Civitan. La Civita, sa pare ka marrë t'i bëj qarta La Civita, se duhet t'i bëj dikur. Dikur. Në Amerikë do ta tregoj ai? Duhet, ka detyrim ligjor t'i tregoj, se do të paguaj taksat. Ka detyrim ligjor, La Civita duhet tregoj dhe pastaj duhet i tregohet këtij veni sa ka pagu në ato që janë zyrtare, nuk e dim ato që janë cash, a kanë shumë. Që cash, po? Cash jo gjoja më e mirë. Cash jo, ku ka me cash-in? Cash jo mret. Është i omëlt. E.